Unë jam Sadik Abdirejmi, vinë nga Tetova, dhe që nga fillimi në rjetin e stepit, kam qenë i kitchen CEO dhe rëfys profesional, dhe që nga fillimi bashkërisht me gjithë lojtarët kitch që kanë qenë gastronom, hotelier dhe agjencione turistike të Tetovës dhe të Elbasanit, jemi munduar që të zhvillim një produkt të përbashkët turistik që do shërbej në pjesën e Shqipërisë edhe në pjesën e Macedonisë. Dhe deri në fund do të mundohemi që të bëjmë më të mirën, dhe për gjithë ata që do kenë interes që të vinë të vizitojnë këta zonë, Shqipëria dhe Macedonia të jenë më të dukshëm në hartat e tyre turistike. Region izobilua so jedno najkvalitetnite proizvodi belo sirenje, to je naše to belo sirenje, da kažeme. Za žal, последните години е се во поголем тренд на опаѓање на производството на сирење. Како понуда, во ресторанот исто нудиме, значи, овој регион располага со големо количество на врган од печурката. Тоа исто како понуда го нудиме како локален производ во нашиот ресторан. Имаме многу производи како сладка, сокови, джемови од диви овошки кои ги собираме ни самата природа. За жал, луѓето се иселија и има, значи, изобилство овошки кои може да се соберат, да се преработат и да се направат добри производи за понуда, кои ги продаваме, значи, исто као теглички, во... као поклон. Може да си го купат гостите, си го однесат со себе и тоа ни носи голема ресурса на средства за обстанување, да кажеме. За време на проектот се стекнав со доста пријатели со кои што и ден денес соработувам, комуницирам и се дружам. Од тука се вроди идеја за хостел во Гостивар, така да изминатите 6 месеци веќе работиме хостел кој што го посетија многу туристи и истите туристи се сладат на убавините на нашиот ресторан, на храната која што ја нудиме, а исто така и на убавините на градот Гостивар. Си Антари Редит Степ, такова шум бизнесмен га зона е по логот, на те цилен на лифин башкунин дрку фитар. Ne përpunojmë aktivitet për të rritur turizmin në zonën tonë dhe në zonën e Pologut, të cilat mund të kënaqim turistët me shumë pasuri natyrore dhe ushqimore. Ky projekt është një mundësi e shkëlqyer dhe për të rritur ofertën e shërbimit turistik në këto dy rajonet, Pologut dhe Elbasanit, për të promovuar bukuritë dhe vlerat që kanë dy rajonet, e Pologut dhe Elbasanit, të shumë të pasura me trashëgimi kulturore, me natyrë, me histori. Padyshim që rajoni Elbasanit, rajoni Pologut, ka disa resurse natyrore, historike, goxha të mëdhaja dhe të pasbulura. Falë projektet të Bashkimit Evropian, po financohen, janë dhënë në duke këto pjesë dhe falë bashkëpunimit, rrjedhimit të stepit, duke dhe në institucionin në punë, ojë thëllë lokale, gjitha bashkë, po i vend për i grupojnë, po i vend në duke të pjesë. Ti përshtasim e marketingun e kohës, o tregut tonë që duhet ti përshtatim i kohës. Janë dhe në duke disa bukuri natyrore, si që kemi në rastin e urës të Kamarës. Êshtë një ndër pikat më të bukra që ne kemi, është pjesë e vijë e Egnatia, rrugës Egnatia. Gjithashtu ne kemi goxha resurse tjera në qarkun e Elbasanit. Duhet i të përshtatemi duke krijuar një marketing, duke krijuar paketa të përbashkëta që turistët kur të vinë të kenë mundësi të shikojnë sa më shumë të bukurisë dhe të përshtatemi sa më shumë kohës. Normal bashkëpunimi ka qenë shumë i frytshëm duke bërë trajnime të përbashkëta, duke shkëmbyer eksperiencat midis dy rajoneve. Rajoni i Pologut ka ardhur në Elbasan, ka marrë eksperiencat këtu. Ne kemi shkuar në Tetovë, në Pologë, kemi marrë ato eksperiencat tona. Kemi dhënë eksperiencat tona gjitha përbashkët.